mundësie thjeshtë me bo një telefonat ose me komuniku. Artistët nga Kosova që u ndaluan gabimisht nga policia shqiptare teksa po ktheheshin në vendin e tyre pas një shfaqje të dhënë në Firenze, thonë se u trajtuan si kriminal. Në një intervistë dhënë për Siderela Gjoni në Euronews Albania, dramaturgu jeton në Zira, një herazi autori shfaqjes dhe utheqës i qendrës multimedia, tha se fillimisht i ndaluan me mirësjellje, por situata ndryshoi në kryeqytet. Një pjesë policëve ishin cilëshëm, me thash një pjesë ishin vërtet arrogant, kishin gjuhë abuzive, kërcënuese, fyse. Ka pas një periudhë rreth 10 orëshe me cilën ne jemi ballafaqu në situatat ndryshme me policinë, pra qoftë në shoqërim, në rrugë, qoftë në Kuks, qoftë në Tiranë. Por e gjithë kjo ngatërres kishte ardhur si pasojë e emrit Flaka, që mbante një prej pjesëtarëve të grupit të artistëve, e që për fat të keq, i njëjti emër ishte edhe në dosjen e policisë për operacionin ku u kap një sasi prej 46 kg tritol. Ta bën përpjekje me identifiku Flakën, dhe kur ai e pa Flakën, ta jo, nuk është kjo Flaka. Ata thonë se është, po kjo Flaka e ka emrin. Po ai tha, ndoshta e ka Flaka, po thashë është Flaka që... Më fal, policia, këtë zonjën e kishte ndaluar vetëm se kishte emrin Flaka. Po, këte po përpjekje me ta sqarojmë, dhe më thonë, ata kanë gjetë një Flaka, e gjysme e Kosovës se ka emrin Flaka, pra... Përballë kësaj situate, ministri i Brendshëm Tauland Balla me anë të një reagimi tha se ka nisur hetim në lidhje me pretendimet e artistëve për keq trajtim nga ana e policisë. Ndërsa sa i takon shoqërimit përdhjetor, Balla sqaron se policia e shtetit ka vepruar shumë më shpejt se sa afati standard i verifikimeve, pikërisht sepse ka patur parasysh statusin e aktorëve të ndodhur në vendngjarje.